Mirë se erdhe. Po, dhe a je lumë? Jo, as pak. Që shkallove ti? Po, po, mirë, jo. Mirë, mirë, faleminderit. Ti mirë je? Mirë, mirë. Faria? Që shtë pak, po, faria, pak me vëndisë, kërë me fora, ka e Faria. Gatin mes të emisionit, sëtë. Gatin mes. Dje tham Faria, ose thirë në fillim, ose në fund krejt. Po sot ka bo përpjekje po shkon drejt mesit. Mirë, mirë. Po sa për këtë pyetje s'më çfarë hiq veç hekurin me hekuroz breja kam pak. Ah, hekurin me hekuroz e kam vendosur edhe si foto atë ilustrim të temës në postimin që kam bërë në Facebook, në faqen e Klan Kosova FM në Facebook. Bash hekurin për hekuroz e kam vendosur, atë nuk kam e kam mërzi kur duhet, jo kur duhet, po. Po. Ski qka bërë, e detyrushme. E detyrushme, për ditë për ditë bili nuk e përdorëm. Për ditë ju, a... Valla, për ditë farje, për ditë. Nese, ka dikush që ndoshta i hekuros krejt robat që i ka la, ta zëmë. E vërtit. Njëherë i hekuros krejt, e hek dirtin edhe i ka krejt hekuros ta. Ama të dushmi, u mja një 2-3 orë të hekuros. Ai, veçaja, qaja, ma sa si të tana, kryhe dy qyshtë. Hekuri ma iron. Po, diçka tjetër aki, diçka që e ki mërzi gjatë ditës? Hade për këtyre punëve të shtëpisë, çka ka tjetër? Pa i përdet që të punë të shtëpisë i në mësu, vrësë ja, vise mo. Po, mila end, apo masina end? Ish nuk pritan, ja, për mi pasu end, ish nuk pritan. Nuk pritan, nuk pritan. As me qipësaj, pritaj. Te end, kura verë, u i pak ma i ftaut, anë, cjellë freski. Ma i nëzet, kura shdimër. Shtu që kalon me freski e nëzëtësi. Po, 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 ka e kina dafinën tënë? Dafina sot mungon për arsye personale. A, në shala kalon mirë. Po, po, urojmë që po. Falenderit shumë. Falenderit për shëndesim, zdo të mirë, tong, tong. Falenderit për shëndesim, tong, tong.